Në se do të kthehe kohën pas, kë do të zgjidhje, Ledianën apo Antonelën? Ka qenë pyetja që Antonela Berisha i ka bërë me Vlan Shabët, pas ndarjes që ai pati me Lediana Prengën, dhe përgjigja e tij do të habisë të gjithë. Edhe pse ai duket se tashmë ka raporte të mira me Antonela Berishën dhe me Ledianën është ndarë, për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mund ta kishte shumë të lehtë të zgjidhte Antonelën, por jo, ai nuk e bëri. Ai tha, edhe nëse do ta ktheja sërish kohën pas, unë do të zgjidhja Lediana Prengën. Duke dashur të tregoj edhe një herë se ai është një burr dhe jo një frikacak, që pas një dështimi ai të ndryshoi rrugën, por të fokusohet tek dashuria që vërtet e ka patur. Thank you.